Mijn voornaam is. Meneer Marshal David, van de Rusie naar Moze, Rusie Safe. Je moet de mooie tandie kijken, of wat is dat? Speciaal me, ze dan was mijn matricul, die ze doet. Kan niets meer voor dat of dat? En dan staat je mond om, kiet de jongen met een gener. En dan mond om, kiet de jongen met een kiet, jafira, ze is voor dat. Stond dood met drie. Speciaal vinden de twee naar jou. Ai që e lëk namazin, ai që afira o musliman. Shpesh e kështu para shtrejnë pika. Pse, zakonisht, pse ati ju kam tek mas 30 vjetë dhe mu falja, 30 vjetë sa kam përkun të njohar. Shtaj, pse haj ka njës mu falj, do në kretë mi qunë gjenet. Do veç vetë me shkunë gjenet. Thu se s'ka mejt vetë në gjenet, përveç për atë. Muslimonja zemër gjonë, du të menon kështu. Muslimonja cilë e ka kuptu rëndësine namazin, du të me abo pyti në rëndët kështo. O hoqo, si me abo më ato që ka zgin me falë 5 vakë namaz? A, kjo është pyti e rëndë. Kjo është pyti e rëndë. Sepse mas pleti e kiti me thonë se ato që ka nuk falën janë të këqe, e na që ka falën mashala kina hinë gjennet, edhe usos më abeti me që ka që, ja, a. Pyti e du të me abo, si me abo më ato që zgin në gjami. E atër përgjigjë është to. Dush me shku mi kaldu për rëndësine në namazit. Dush mu kaldu t'i sjallë shën matë. Dush me respektuat. Dush me nderuat. Dush me ndihmuat i ku ka nevoj. A i ki thonë vla musliman. Ti du t'me të rëzim taj psa i nuk falët. Jo me ti me urejta. Në shpesher gabimin e bëjmë kështo. Na që imi në gjami, fratela, mashallah. Ato që zvi në gjami, a se ram si apu, se zvi në gjami. Ja. Nuk o kështo. Me atë që ka arë në gjamit e kisos punën ma. Aj ka alë morë, edhe me saj dhe me ndzeja i zdet për gjamit. Ti puna është qishki mi abon ma që s'ka arë dhalon në gjamit. Si mu bote musliman një devotëshë, shoki mirë, jaran një mirë, dosti sinqerë, që mi kaldu Allah, hajde në gjamit se vallaj, na që shpërgjën në gjamit. Hajde me Samira mi bosesh dhe zote. Hajde me ti se na, me bon, dhe me namaz të e fiton në gjennetin. Allah ti falë gjënavë. Po të ashton dreshtë, të arun faminën, të unë pisa atit keqë. Muslimoni kështu po, jo mi shkuna mi thonë atime që nuk falem, kush nuk falë namaz në gjenem është. Hajtë marë bajnë i bishtit, atë edhe ju edhe gjenem. Kështu ka me thonë. Pse ti, ki shku në formë ofendu, se ati mi ka dhut i shka që është i mirë, dhe shka me ta pranë.